Djalin e respektoj. Qyre, unë Ramadan Mujën e kom pas profesor në shkollë të lartë në Gjakovë. Në moshë 70, 69 vjetë o bo kryetar. O konë me, a di, ju i dini ato 101-shat e Jugosllavisë Zastavës. Kur edhe Ramadan Muja në moshë 70 vjeçare filloi mi rrit mandja kryetar komune, çka s'ndodh vaki këtu. Ah, si, sigur dhe me, po tha për Problemi jo, ekip, Artani është kryetar dege, A ko ekip, prej ditës tha, ko parë, ekip. i Unë Vetëvendosjes. nuk janë Se gjuhë. ky e boni një analizë si tha vazhdimisht pazargjit më kanë largu, më kanë Kur afru. flet për pazargjit, flet për disa Po mirë, po vetja po persona të pazargji fuqishëm Artoni. që Pyetja t'ja kontekst. konkrete po ja bëj. Po. Flet për disa persona të fuqishëm e financiarisht që qëndrojnë prapa LDK-s. Gjysën e Prizrenit veç e kanë ble, po. Po, Artoni ka qenë Artoni edhe është i lidhur me kryesues ta, një kohë, tha. kështu që ai Po, nuk është se ne qeverisin lokale. Unë nuk jam një shumë ekipin, e shoh veç me Artoni ka qenë Arbin, i ka të kryesuesi djem të kuvendit, ri, a e një nuk ka qeverisje qenë një. lokale. Unë një problem edhe te Shaqa, edhe te Myta, po edhe në këtë rast, unë nuk bëj koalicion, do më thënë, pazar që ka drejtori, që drejtori. Unë bëj koalicion për me fitue. Në momentin që fitojmë, në bazë të një marrëveshje gentlemente paraprake, atëherë i qesim në njerëzit në tavolinë. Do të thënë, Arton, s'keni marrëveshje deri tash. Arton, ku mush me dhonë kontribut, kon kje me veti? Në shëndetësi, urno, në arsim, këtu. Zof, ku kije? Unë e kom një ekspert se saj fushet, një se saj fushet. Unë edhe me shoqesh këtu kum vepru. Dhe shoqja nuk ka që kur ka folën për të arriturat e qeverisë, unë i kum pas tre drejtora, a di, pavarësisht se drejtorat e shoqës në raport me këto të mitë, për shkak të shoqës jenë prashit si super drejtora, apo kupton? Bile unë i kom thonë si me humor shoqë, qyre shoqë, unë i kom prunë tre djem të ri, a di për me ta përshtatë që jetë ti, se unë që i kom do tjerë, një muj s'un kishin hajtë me ty në koalicion, a di. Unë kom afru njerës për me zgot koalicioni. Jo me prish, a? Se për me prish unë i kishin pru, ja tre bildera, mas një muje, zot e di. Unë edhe me Artonin, a di, se ka pak unë belidhi me humor, me seriozitet, unë kur do, edhe kur e kum shtet teqën, kum bon fushat serioze, edhe kur e kum shtetën Mytën, edhe shoqën. Unë nesër i kum thirrën Sparton të mi në një takim, ndoshta du të marrë dhe Artoni e dy, tri fjalë me thonë, që jem burri mirë edhe i Pa, këto fjalë. me.